Mirë shikues ndëror, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë pikërisht për protestat dhe gjendjen në të cilën ndodhet vendi. Është bashkuar me mua në studio zonja Mirela Kumbaro, ish ministre e Kulturës, aktualisht deputete e Partisë Socialiste. Përshëndetje, faleminderit që gjetët kohën. Faleminderit juve për ftesën. Zonja Kumbaro, do të doja perceptimin tuaj primar mbi atë që po ndodh. Protestat kanë qenë pjesë e vazhdueshme e shoqërive në të gjithë historinë. Shoqërive demokratike. Dhuna dhe jo vetëm. Gjithsesi dhuna është debatuar shumë. Historia ka dhe raste ku tregon se dhuna ka qenë legjitimuar, pra protestat e dhunshme. Përse nuk është ky rasti? Tani pyetja juaj ishte një çik shumë e përgjithshme teorike. Unë pori tek pjesa e parë e pyetjes, të cilën ma e perceptova si më të drejtë për drejtë. Cila është ndjesia ime? Pak a shumë nëse e kuptova drejt pyetjen tuaj, lidhur me çka po ndodh ose me le të themi ngjarjet as pak të bukur, as pak të këndshme, madje tragjike të 3-4 ditëve të fundit. Kam dy ndjesi shumë të forta, të dyja shumë të dhimbshme. E para ka të bëjë me tragjedinë që ndodhi në familjen e Klodianit, me humbjen e jetës së një djali të ri që cila s'ka kthim. Gjithçka tjetër rikuperohet, gjithçka tjetër zhvillohet, ndërtohet, rindërtohet, ndërsa kjo nuk rikuperohet më. Dhe në këtë rast, besoj që ajo që pritet në një shoqëri demokratike, e theksoj edhe ndërhyrjen që bëra pak më parë kur ju folët për protestën e shoqërisë demokratike, se e kam kaluar gjysmën e jetës në diktaturë dhe e di çdo më thënë që të mos kesh mundësi as të flasësh, jo më të bësh protesta. Kështu që në një shoqëri demokratike, ajo çka pritet më njëherë është që institucioni, arma e të cilit godet, të reagojë më njëherë. Të identifikojë më njëherë personin e pandehur ose të akuzuar, gjë që ndodhi brenda ditës. Të mbahet përgjegjësi dhe të bëhet drejtësi. Dhe nëse nuk gaboj, edhe sigurisht e zgaboj sepse bashkë kemi parë të gjitha ngjarjet, në ditën e parë të asaj proteste, të cilën e gjetë justifikuar. E gjetë justifikuar sepse ka një dhimbje, ka një emocion, ka ndodhur një tragjedi, krijon një ngjarje të tillë që një shoqëri ka nevojë ta shpreh, ka nevojë ta thotë, ka nevojë ta bërtas, ka nevojë ta shkarkojë. Kërkoj drejtësi dhe institucionet, qoftë policia e shtetit, qoftë institucionet a organi akuzës, reaguan me njëherë. Nuk pa mas një rezistencë nga efektivi i policisë, i cili përtej gjithë kompetencave dhe kufirit vetë të detyrës, nuk bërë as një rezistencë dhe ndërko, po aq edhe i baba, ndoshta djali, ca prindërve, i unështrua shumë i ndërgjeqëm që kishte kaluar çdo lloj kompetence duke i marrë jetën një të riu. Pavarësisht se kjo nuk ishte as pasojë një komande apo një zinxhiri komande që të akuzojmë apo të fajsojmë institucionin, pra të ndajmë individin efektiv në policisë nga institucioni i policisë së shtetit, që është një institucion shumë i rëndësishëm për shoqëri demokratike. Kemi dhe një reagim tjetër nga ministri i rendit, i cili pas një lloj përgjegjësie të drejtë për drejtë institucionale, ndjeu një përgjegjësi morale, qytetare. Dhe bëri veprimin e tij me dorëheqje. Tani është pak evazive kjo? Çfarë do të thonë është evazive? Që duhet pritej ardhja e Ramës, do të thonë përse duhet ta besoj publiku, mund të ishte dhënë, ishte njoftuar me një. E para edhe një herë theksoj, bëhet fjalë për një akt dorëheqje, vendim i drejtë për drejtë individual i ministrit të rendit. Dakor, por dhe nuk bëhet fjalë që jep dorëheqjen. Po nuk ka lidhje, pa një po flasim për një ngjarje shumë konkrete. Ky institucion i dorëheqjes nuk është një institucion i cili në Shqipëri të jetë kaq i zakon dhe kaq i respektuar, dhe është për të respektuar kur kjo ndodh, a shpëtim për kur... Nga ndërgjegja apo për të shkyrë tensione, se përkuet që dorëheqja e Zotit Lesha i mjafton. Jo, e para, unë them asë nuk mjafton, asë nuk mjafton. Madje nuk ka lidhje fare. Opinioni juaj cili është? Opinioni im është që dorëheqja e Zotit Lesha nuk ka lidhje fare me aktin dhe me bërjen drejtësi. Është një qëndrim moral i Zotit Leshaj. Ndërsa drejtësi nuk e bën as ne të dy këtu, as nuk e bëjnë institucionet e tjera, e bëjnë organet e drejtësisë, të cilat t'i lëm t'a bëjnë
Dhe kanë vepruar, nuk ka as vones, nuk ka as rezistencë, ato po e bëjnë drejtsin. Nga ana tjetër, ka një komunikim që është po aq sa njerëzor, detyrim moral, por edhe qytetar me familjen e Klodianit dhe diam impresionuar nga reagimi i babait të Klodianit, që mos harojmë është një ish polic, i cili e njeh shumë mirë se ç'është ai profesion me rrisqet dhe pasojat e veta kur gabon. Dhe mesazhi i tij ishte në radhë parë dhimbja që kjo të mos ndodhi as hasmit, në radhë të dytë një thirrje që në emër të timbiri, fatkeqësia shimen mos të preket asnjë lule në qytet. Tani, kjo... Besoni se protestat janë të ngushta rreth rastit Klodianit, apo është një pak nësi më madhe që protestat vazhdojnë? Në një shoqëri demokratike, që është në evolucion, edhe në një shtet shumë më të vjetër në demokraci, shumë më të pasur në ekonomi, shumë më të përparuar dhe më të fuqishëm, ka gjithmonë arsye për të qenë i pakënaqur. Unë nuk njoh në historinë e njerëzimit një vend ku nuk ka arsye për të qenë i pakënaqur, ku të gjithë njerëzit jenë të kënaqur njësoj. Nuk ekziston kjo të paktën as në historinë e letërsisë, as në historinë e kohërave. Kështu që në këtë kontekst, sigurisht që gjithmonë ka vend për të kërkuar më mirë, sepse kjo nuk ka fund. Ajo që unë mendoj është që ndodhia e Klodianit, fatkeqësia, tragjedia e këtij djali, shkakton një emocion shumë të fortë. Dhe emocioni shprehet në reagime nga më ndryshmet, përfshi dhe protestën. Çka nuk justifikon shkarjen e protestës, dhe këtu do të vi tek ndjesia e dytë, për t'i kthyer pyetjes tuaj të parë, pra e para ishte dhimbja, e dyta tronditja nga një tjetër krim që po ndodh në ditët e fundit, nga përdorimi i fëmijëve në mënyrë shumë të poshtër për si kamikazë në protesta. Sepse nuk kemi, është një gjë rinia 20 nuk e marrim ishte vërtet, më vjen keq joj. Po e marrim a priori, pra dakor, nuk po bëjmë debat. Po nuk e marrim a priori, jo, nuk e marrim a priori. Nuk jemi këtu për të folur për gabimet, po themi të opozitës. Jo, ne këtu jemi për të folur për çfarë po ndodh. Dakor. Ju folit për gabimet e opozitës, unë nuk ende s'kam përmendur fjalën opozitë. Dakor, po bëj një a priori që të debatoj pjesën tuaj, se po opozitën. Freud është diku mes nesh, me sa duket. Nuk ishte lapsus freudian, por ajo që dua të them, mënyra se si janë trajtuar këta fëmijë nga pjesa që i takon mazhorancës së policisë, ka qenë e drejtë? Tani, në radhë, unë nuk dua ta shpjegoj. Është të kotë bëjt debat për... Si, ju thoni i kanë zjerë opozita, ka thënë kryeministri. I kanë zjerë si kamikazë dhe Boko Haram. Gjoj, me gjithë respektin që kam për tryezën, do doja që të na lini të ambaroja fillin. Sepse shumë e rëndësishme që t'japim, po nuk... Për ne, përveç se ne të dy, që po flasim njëri tjetrin, po i drejtojmë edhe publikut. Dhe unë, për para se sa t'jem deputete e Partisë Socialiste, në jetën time jam në radhë të parë një pedagoge. Është aktiviteti i më i gjatë, pra mësuse. Është aktiviteti i më i gjatë në jetën time. Pastaj jam dhe nën e dy fëmijëve, të kanë moshën e Klodianit. Dhe pastaj jam edhe politikane. Pra në jetën time në radhë të parë, unë flasim nën dhe si mësuse. Dhe ku flasim nën dhe si mësuse, sepse kjo është ajo që përbën thelbin tim dhe emocionet e mia dhe jetën time, unë kam një shqetësim shumë të madh dhe nuk e shmangun këtë debatin dhe çështjen e keq trajtimit të fëmijëve si mish për top. Është me pasoja për sot edhe me pasoja për nesër. Ndërkohë që luftojmë, flasim në media, në politikë, në shkolla, në shoqëri, në shoqërinë civile, se si t'i japim fëmijëve, t'i mbushim kohën me edukim, se si t'i heqim nga rruga, se si t'i heqim nga veset, se si të mos bëhen kontingjent për krim, i fusim me duart tona dhe i shohim prej 3 ditësh tashmë në ekranet televizive se si fëmijët dërgohen për të thyer, për të djegur, për të shkullur semaforët, që në final janë pronë publike dhe po taksat tona do t'i paguajmë. Kjo është konstatimi im dhe akuzë drejt për drejt për këdo që në mënyrë të ndërgjeqme, të pandërgjeqme, politike aqë më keqë, të qëllimshme, malinje, përdor 13-12 vjeçar për të tilla akte. Dhe me një dhimbje shumë të madhe për prindrit e tyre që nëse nuk e kuptojnë, edhe këtu kemi një problem tjetër social që nuk e zgjidhim ne të dy tani, është problemi i këtij tranzicionit gjatë, që sigurisht në momente të caktuara krijon shtresat të shoqërisë
që nuk janë të ndërgjegjshme. Dhe këtu vjen roli i gjithë tjerëve, roli shtetit, roli politikës, roli medias, për të mbrojtur këta kur familja nuk arrin ta ketë ndërgjegjen për të mbrojtur. Sepse jo të gjithë lindim në një familje ku prindrit janë mjaftueshëm të kujdesshëm për të mos më lënë mua si fëmijë të përdorem, qoftë edhe nga politikat sa më keq, apo nga kontingjente kriminale, se është krim ky. Është ke kodi penal ka një nen veçantë, dhe mos gabosh 114, që e përkufizon këtë si një figurë krimi. Por mua nuk më shqetëson këtë, se këtë e shikon drejtësia, e shikojnë prokuroria, ka kush e shikon. Unë nuk jam juriste. Unë jam mësuese. Dhe si mësuese dhe si nën, kjo gjë më trondit jo më pak se sa vdekja e atij djaloshi, sepse dhe kjo do të ketë pasojat e veta nesër pas nesër. Nuk janë 1 e 2 fëmijë, por ishin me vjetra, të paktën nga të shohim nga ekranet live, sepse shoqëri jetojmë demokraci dhe mund të shohim çdo gjë në mënyrë transparente. Dua të kthehem një moment tek pyetja e parë që u bëra sa i përket dhunës në protesta. Nuk jam partizan i dhunës, por historia tregon se dhuna ndonjëherë ka qenë e keqe domosdoshme. Jam shumë dakord me ju. Nuk të heq asnjë presje, nuk ka gjë më të keqe se dhuna. Në 21 janar ishte një protestë e dhunshme. Tani ju përmendët një datë në të cilën ajo që ne mbajmë mend është me zinxhir komande nga kreu më i lart i shtetit. Deri tek ministri i brendshëm që sot është kryetari i opozitës. A priori dhe dënimin e shtetit, po flas për qasjen e Partisë Socialiste në raport me protestën. Unë nuk ju kundërshtoj ju. Ju më that, më pyetët çfarë mendoj unë për 21 janarin. Dhe unë po them çfarë mendoj unë. Nuk bëj debat. Jo, është bërë debat në rrjetet sociale, prandaj. Është shumë normale, jetojmë demokraci, do bëjmë debat dhe shqyr, do më thënë Shqipërisi ka munguar komunikimi dhe fjala e lirë për 50 vjet. Kështu që unë jam ndër ato që rrjetet sociale nuk kam asnjë problemi, përkundrazi. Por ajo që ne mbajmë mend të gjithë nga 21 janari dhe që do mbetet edhe kur të shkruajnë librat e historisë, janë katër të vrarë. Pas një armë, pas një akt dhune, me armën e drejt për drejt, jo të rastësishme, jo padashje, jo gabim i një polici, por me komandë të plot nga kreu deri në fund, mbi turmën, ku humbën jetën, katër të pafajshëm, totalisht pasiv. Njëri prej tyre madje është dhe nga zona ime nga Gjirokastra. Pra, që njohë edhe çfarë ndodh me familjen, me pasojat, me fëmijët. Kjo është ajo që mbahet mend nga njësinë. Sigurisht që është e tmerrshme. Si të mos quhet 21 janari një ditë e dhunshme, kur vriten për protest katër të pafajshëm. Ishte protest paqësorë? Nga ana e Partisë Socialiste si organizatore, pra përse ju e delegjitimoni dhunën aktuale, flitet për dy qeverisje në një vit konsumi, ata ishin vitin e 6, ju jeni vitin e 7, dhe kjo dhunë, si pas jush, nuk justifikohet. Dhuna e protestuese 21 janar, duke marë parasysh dhe duke dënuar vrasjen e 4 protestuese, nuk është e justifikuar. Unë mendoj që në asnjë rast dhuna, ose më saktë dhuna në të cilën rrëshqet një protest, nuk është e justifikueshme. Dhe këtu është gjithmonë detyrë, sepse protesta është një drejtë demokratike, por protesta nuk është një drejtë për të abuzuar me të drejtën dhe për të quar protestën në dhunë. Kur kjo ndodhë, sigurisht ligji, as Mirela, as Gjoj, as kryeministri, as presidenti, por ligji parashikon veprimet që duhet kryej policia, e cila ka për detyrë të mbroj protestusit që protestat vazhdoj, ashtu sigur se ka detyrë të marri masat që të ndaloj çdo akt dhune dhe të ndaloj çdo person ose të parandaloj që protestuesit të dhunojnë pronën publike. Dhe ka shumë të qartë policia e shtetit vepro 1, vepro 2, vepro 3. Këtë nuk e vëmë në diskutim, fare, e thot ligji, dhe në demokraci ligji duhet zbatuar. Tani, ajo që me që së më quat ke 21 janari se s'kësha ndërmënd, po tani me që më quat atje, diferenca është që kjo polici, se policia nuk është e diramës, policia është e shtetit. Policia vepron me ligjë. Në qovë se policisë i jepet urdri që zbato ligjin dhe asgjë më shumë, por ose i thuet qëllo dhe vrit, këtu është një diferencë shumë e madhe midis si po sillet policia sot dhe si u sollë policia në 21 janar.
Domethënë nga shkaq evidente pra, se janë katër të vrarë. Policia tani nuk është e Tiranës. Policia tani ishte shtetit. E Berishës. Po ju po thoni gjëra që unë nuk i thash. Unë thash policia është gjithmonë e shtetit. Nuk po them asgjë. Unë jo, ju po më thoni ju that. Unë po them dhe ja ku jemi regjistrohemi dhe publiku e dëgjon. Ju thash për pjesën e parë. Unë joi po e përsëris dhe një herë. Unë thash, policia në një shoqëri demokratike është e shtetit. Policia në një shoqëri demokratike vepron sipas ligjit. Si të marri ligjin dhe komanda që merë është në përputhje me ligjin. Në qoftë se në 2020-ën, policia po vepron si pas ligjit dhe nuk po vret në 21 janar të 2011-ës, policia vrau protestën, vrau njerës të pafajshëm. Policia sot po parandalon që protesta të respektoj ligjin e protestës, po të mos kthehet në dhunë që protestuesit të mos shkatrojnë pronën publike, se s'ka ndodhur kur, asë në 90-ën, asë në 97-ën, edhe unë jam njeri që ka marrë pjesë në protestat e 90-ës, në 96-ën kam qenë protest, në 97-ën kam qenë protest, kam qenë në rrugë në 98-ën, kam qenë në rrugë në kohën e luftës Kosovës, kam qenë dhe kemi qenë gjithë në 2019-ën, po nuk ka ndodhur ndonjëherë të sulmohet muzeu, nuk ka ndodhur ndonjëherë të sulmohet biblioteka kombëtare, dhe është e tmerrshme të shikoj fëmijët që s'kan asnjë faj, të merren të varen si majmunët nëpër semafor dhe t'i shkulin. Tani kjo mua më dhëm, nuk më dhëm, më dhëm dhe semafori, më dhëm dhe rruga sepse parat tona janë, po më shumë më dhëmin fëmijët, të cilët hidhen drejt këtyre akteve, të cilët i hedhin drejt këtyre akteve. Ky është dallimi i madh me 21 janarin e 2011-s. Zëra Kumbaro, falenderoj. Faleminderit shumë që më dhatë mundësinë.